vendimi dhe përcaktimi, kadaja dhe kaderi. Nuk ndodh asnjë fatkeqësi në tokë e as në trupin tuaj, e që të mos jetë në shënime para se të ndodh. Ngjyra e lapsit u tha, e ushter. Fletushkat u lartësuan në vendin e sigurt, vendimi i çështjeve mori fund dhe shënimet u caktuan. S'na godet asgjë tjetër, përveç asaj që na është caktuar nga Allah. Fatkeqësia që të goditi nuk ka mundur që të mos godas, e ajo që nuk të ka goditur nuk ka mundur të të gjej. Me të vërtet nëse ky hadith i mësipërmi i Muhamedit zëvend në besimin tënd që ushqen zemra jote, ngulitet në damarët dhe shpirtin tënd, atëherë fatkeqësit që kanë qenë caktuara të ndodhnin dhe që nuk ke mundur të shmangesh e të largohesh, shëndrohen në fatmirësi. Thot i dërguari i Allahut, atë që Allahu ja do të mirën, e sprovon. Prandaj nëse dëshiron të mbetesh robi i dashur i Allahut, mos e prish zemrën nëse të godet ndonjë e keqe. Qëndro besimtari pa luhatur dhe durimtari fort për ballë të këqijave. Mos u shqetëso dhe trishto së tepërmi për shkak të smurjes që të zuri, e për shkak të vdekjes që të mori, për pasurinë që humbe apo për shtëpinë që ta shkrumboi zjarri. Sepse kështu ishte vendimi dhe caktimi i Allahut, që patjetër duhej të bëhej. Kjo është ajo që zgjodhi Allahu për ty, dhe zgjedhja i takon vetëm atij. Ne s'kemi të drejtë t'i kundërshtojmë zgjedhje të tija, se sa do të hidhura dhe të rënda qofshin, ato janë të mirën tonë. Megjithatë, mendja jonë është e kufizuar dhe ne s'kemi zgjuarësi t'i kuptojmë ato kur na godasin. Ti vetëm pajtohu me atë që Allahu ndau për ty, se shpërblimi do të jepet dhe mëkatet do të pëfalen. U lumt atyre që janë të palkundur ndaj fatkeqësive dhe që pajtohen me atë që marrin nga Allahu. Ai, Allahu, nuk pyetet se çka punon, po ata, njerëzit, pyetet. Kur nuk do të qetësohet zemra, e as nuk do të rreshtin për shpëritjet e brëndshme, e as nuk do të largohen nga çmimet e gjoksit përderisa të mos kesh besim të plot në vendimet dhe përcaktimet e Allahut. Prej orëve të lindjes e deri në momentin e fundit, parashuarjes së lëvizjes tënde. Gjithçka që do të shohësh, do të prekësh, e mbi të cilën do të ecësh, të është caktuar. Jeta jote është e përmbledhur dhe e përmbyllur në librin tënd, të cilit ti asja një fletët dhe kapakët, libër që gjendet në vend të sigurt të mbrojtje dhe që shënimet e ti përfunduan qysh para lindjes tënde. Pra mos e humb veten, e as kohën duke menduar, si kur ti isha munduar do ta kisha ndaluar murin të rëzohet dhe krojnë do ta kisha ndaluar të shpërthejet rjedh. Erën do ta ndaloja të fryjë, qelqin do ta mbroja që të mos thyhej. Ky tru nëse mendon rreth çështjeve të tilla, s'është në rregull, dhe mendime të tilla janë trillime. E domosdoshme është që caktimi të realizohet e të bjerë mbi ne. Vendimi do të zbatohet. E kush të doj, le të besoj, e kush të doj, le të mohoj. Dorëzoju caktimit të Allahut, dhe gjunjëzoju vendimit të ti, para se të të mbulojnë të ligat me radhë dhe para se të vajtosh dhimshëm. Paranoj me dëshirë nga qetësimi shpirtëror dhe nga gjerësia e zemrës, para se të të kaploj pendimi i kotë, se ato kanë për të ndodhur. Pra nëse i ke bërë të gjitha përpjekjet, e ke shpenzuar energjinë dhe mundin, pastaj përsëri të goditi ajo së cilës i rrueshe me kujdes, do të thotë se mua jo është dashur të ndodhë. E mos thuaj, si kur të kisha bërë kështu e ashtu, do të ishte kështu e ashtu, por thuaj, ky ishte caktimi i Allahut, dhe ajo që ai dëshiron, bëhet.
Vërtet, pas vështirësis vjen lehtësimi. O njeri, dije se pasuris vjen ngopja. Pas etjes ke ujin freskues. Pas lodhjes të tepërt të kaplon gjumi. Pas mundjes vjen shërimi. I humburit do të triumfoj. Robit do të lirohet nga prangat e robris. I devijuari do të udhëzohet. Dhe pëlhura e territ do të ngjitet lartë e do të zhduket. Ki shpresë tek Allahu, se ndoshta Allahu ta sjell fitoren, e ti qel dyert e çështjeve të vështira nga ana e ti. Nata të përgëzon me një mëngjes të vërtet duke humbur pas majave të kodrave të lartë. Përgëzojet kapluarin me goditje për zgjidhjen e nyjeve të ti, e cila arrin me shpejtësinë e dritës, sa qele mbyllësytë. Tregoj shpres humburit për dorën për këdhelse që e pret dhe për butësin e lehtë që do t'a prek. Kur të ecësh në shkretir dhe të shohësh se gjatësia e saj veç po zgjatet e zgjatet, dije se pas asaj të pret kopshti i gjelbër me drunjë të shpesht që të sigurojnë hijet holla të freskta. E kur të shohësh se litari trash veç po hiqet dhe hiqet, dije se në fund a i këputet. Vërtet pas lotit ke busqeshje, pas frikës ke paqen dhe sigurin, e pas drejtimit tënd nga krijuesi të vjen qetësimi. Zjarri i tmerrshëm nuk e dogji Ibrahimin, nga se Allahu ja qeli dritaren e mbrojtjes e që ishte i ftohtë dhe shpëtues. Po ashtu, deti të mërshëm nuk e mbyti Musaj, sepse zëri i tij i fuqishëm dhe i sinqert përshpëriti. Kur se si, me mua është Zoti im, ai do të mu udhëzoj. Me të vërtet njerëzit të cilët bëhen rob të së keqes dhe që ushqejnë atë me lotë dhe pikëllime vrasëse, nuk shikojnë tjetër pos mureve të dhomës së tyre dhe derës së shtëpisë së tyre. Sa dritë shkurtër që janë, e kështu pa mëshire vrasin shpresën që duhet të mbetet e gjallë. Thuaj, o njeri, ti që më kupton, hidhe shikimin pak më largë. Atje pas perdeve dhe çliroje trurin deri atje pas mureve. Ndaj mos e humb veten, bëu vigjilent dhe qëndro guximshëm se çdo fillim ka edhe mbarimin e vet. Adhurim më të preferuarit ke pritjen e fitimit dhe daljen nga ngushtësia. Ditët rrotullohen, ca për ty e ca kundër teje, dhe koha ka rrotullimin e vet. Netët janë si shtatë zëna, lirohen një ditë nga barët e tyre. E panjohura është mbuluar, e Allahu i madhëruar në çdo moment është i angazhuar në çështje të reja. Fal mëkate, largon brengosje, jep jetë, jep vdekje, krijon gjendje, zhduk të tjera. Ti nuk e di. Allahu pas asaj mund t'jap diçka rishtasi. Dhe me të vërtet, pas vështirësis, ka lehtësim. Nxirr nga limoni pijen e ëmbël. I mençuri humbjet i shëndron fitore, kurse ignoranti frikacak, një fatkeqësi mbi kokën e tij e rrit dhe dyfishon. Kur pejgamberin e dëbuan prej Mekës në Medinë, a i atje themeloj shtetin e ri që shëndriti dhe për ta lexoi një histori. Kur Ahmed ibn Hambelin e torturuan dhe e burgosin, a i nuk qëndroj duar kryq në burgun e ti. Por nga jo shtëpi e zeze me dhomat e erta, doli si prijes i haditheve të Muhamedit, ku deri në ditën e gjykimit, diturie e ti do të qëndroj në shërbim të muslimanit. Se rehësion, komentatorin më të njohur
e hodhën një pus të thellët that. Por nga ajo thatësi doli dhe nxori 20 vëllime në jurisprudencën islame, ku nga ky frut rrjedh kroi dobis për gjithë studiuesit. Ibn el-Gjeuziun, njërin prej dietarëve më të famshëm musliman, e dëbuan nga Bagdadi. Por largimi nga vendlindja se pengoi të bëhet ndërlexuesit më të mirë të Kuranit famlart. Më dëgjo mirë. Nëse mbi ty bie në rete zeza, binduse nga njëra anë e tyre, do të shkëlqejë drita. Nëse dikush të jep lëngun e thartë të limonit, shtoja sheqerin. E nëse dikush të dhuron si peshqesh gjarprin, mos e refuzo. Pranoje dhe shfrytëzoje lëkurën. Nëse të kafshon akrepi, dije se nga helmi i tij do të kesh dobi kundër helmimit të gjarprinjve. Pra në momentet e vështira mos e humb, jetoj në mënyrën më të mirë. Mos e ndërprit aktivitetin tënd, se nga kjo kohë do të mund të mbjellësh trandafila dhe jasmina me erë të këndshme. Por mund që ta urreni një send, e ai është shumë i dobishëm për ju. Dhe mund që ta doni një send, e ai është dëm për ju. Franca para revolucionit të saj të ashpër i burgosi dy poetë lartë, njëri optimist dhe tjetri pesimist, e ata të dy nxorën kokat e tyre nga dritaret e burgut. Optimisti ja lëshoi një shikim yjeve dhe qeshi. Pesimisti ja lëshoi një shikim dheu të rrugës fqinje dhe qau. Shikon anën tjetër të fatkeqësisë. Nga që e keqja nuk ekziston vetëm, por aty ka të mira, liri dhe shpëtim. A nuk është ai që i përgjigjet nevojtarit, kur ai e thërret? Te kush drejtohet lypsi i pikëlluar, e te kush mbështetet i lodhuri dhe i raskapituri? Për para cilës fuqi shtangen krijesat, zërat kur brorasin, cilin përkujtojnë, zemrat cilin dëshmojnë. Ska dyshim se të gjithë ne, në çfarëdo gjendje të jemi, i drejtohemi Allahut, i cili është i vetmi i denjë për asistencë. Është borgji imi dhe i yti vëlla, që Allahun ta thrasim në vështirësi e në lehtësi. Haptazi e fshehurazi, në terë e në dritë, në vetmi e në shoqëri. Të trokasim në derën e mëshirës ti, sepse ai nuk e kthen lypsin duar bosh. Le të derdhim lotin e pastër nga frika dhe devotshmëria ndaj ti, e të qëndrojmë të porulur për ballë fuqisë të ti. Kuptoje, o njeri, se ndihmën dhe mëshirën e Zotit s'ka kush ta pengoj. A nuk është ai që i përgjigjet nevojtarit, kur ai e thërret? Nëse gjendesh në thellësirat e detit gati për t'u mbytur, përkujto emrin e ti me përsosmëri e sinqeritet, se Allahun aty e ke e si e vetë. Kur hipin në anije, u kputët lidhja me tokën dhe friksohen, i luten sinqerisht Allahut. Mos u vetmon mendime, se të gjitha lidhjet mund kputen dhe coptohen përveç lidhjes së Allahut. Të gjitha dyert mbyllen dhe shkretohen përveç derës së tij. Allahu është afër teje, të dëgjon kur thret dhe të përgjigjet kur e lut. Të urdhëroj ty e mua e të gjithë neve që jemi të varfër, të dobët dhe nevojtar për afrin e mëshirës së tij. Allahu është i pasur, i fuqishëm, i vetmi. Ai s'ka nevojë t'i ofrojë dikush ndihmë. Na mësoj si t'i lutemi,
më thirrni mua. Unë u përgjigjem lutjeve tuaj. Kur të godasin të lashet dhe shqetësimet, mos nguro që ta thrasësh Allahun fuqiplot. Thire me emrat e ti të bukur, kërkoje ndihmën e ti, rehatin dhe mbështetjen nga ai. Mundësoja balin të puth dheun dhe fytyrës të bjerë në tokë. Tregoj vetes se je rob i ti, që të lirohesh nga robëria nga tjerët. Shtri duart, ngri shuplakat, zgjidhe gjuhën, shpeshtoje lutjen, kërko shumë, insistoj ngul këmbë, pritë mirësinë e ti, fitoren e ti, përmbaju emrit të ti, përmirësoje mendimin për të, përkushtoju ati, ktheu nga ai fuqishëm që të bësh i lumtur e të shpëtosh. Fundja që ndronë në shtëpinë tënde. Largohu nga e keqja dhe njerëzit që ushqejnë atë, që ndro larg atyre që s'din ta vlerësojnë kohën. Kur të hasësh në ksilloj grupesh, shpejto pak më tepër në të ecur dhe fute kokën në qerdhen tënde, në shtëpinë dhe kopshtin tëndë. Kështu do të jesh më i qetë, truri të pushon më mirë, zbukuroje mendjen dhe zhvilloje me gurët e çmuar të Kuranit famlartë që sytë të të depërtojnë më mirë në përqoshe e ta njohësh oqeanin shkencor të Islamit. Vërtet, të izolohesh nga çdo gjë që të largon nga e mira dhe respekti është ilaç i fuqishëm dhe i suksesshëm për qetësimin dhe rehatin shpirtëror. Dhe unë po ta këshilloj fuqishëm të ilaç. Të largohesh nga e shëmtuara dhe e kota, do të thotë të pushosh trurin, të ngresh ligjin e frikë respektit, t'ja festosh ditëlindjen pendimit dhe përkujtimit. Takimet e lavdëruara vërtet janë ato gjatë namazeve dhe tubimeve të diturisë dhe solidaritetit të mbarë, ndërsa nga tubimet boshe dhe të kota të kesh kujdes, ik me lëkurën tënde, qaj për mëkatin tëndë, kontrollo gjuhën. Letë të mjaftoj shtëpia jote, nga se të përzihesh me barbarët do të thot ta luftosh me dhunë shpirtin tëndë, ta kërcënosh rrezikshëm botën e sigurisë e të qetësisë së shpirtit tëndë. Kjo sepse ti po ulesh me padronët e fashethemeve, me mjeshtrit e mashtrimeve dhe me mësuesit që të përgëzojnë me sprova, te lashe e kokqarje deri sa duket se vdes për çdo ditë nga 7 herë, para se të tari i vdekja e vërtet. Edhe si kur të dilnin me ju, ata s'do t'ju shtonin tjetër pos nga të resës. Prandaj, shpresa ime e vetme është që ti t'i qasësh çështjes tënde dhe t'i izolohesh në dhomën tënde. Veç nëse ke ndërmend të flasësh atë veprosh mirë, me çrast do të vëresh se si zemra jote do të kthehet te ti. Shpëtoje kohën nga kaosi, jetën nga pakuptimësia, gjuhën nga përgojimi, zemrën nga shqetësimi, veshin nga vulgariteti, shpirtin nga mendimi i keq, e kush provon ja del. Ndërsa ati që hyp në transportet e iluzioneve dhe shturet me të tjerët, thuaj selam.